Kjo është autoshkolla Studenti. Autoshkolla Studenti është një autoshkollë e cila është me 20 vite në treg dhe ka përgatitur me mijëra kursant për të marrë patentën dhe për të mësuar rregullat e qarkullimit rrugor. Autoshkolla Studenti është një autoshkollë e cila ka dy klasa, njëra është e Petro Ninit dhe tjetra në Selitë, dhe është e pajisur me gjithë pajisjet didaktike sipas ligjit, pajisje të cilat bëjnë që kursantët të jenë më komod dhe të mësojnë ashtu si duhet. Gjithashtu, ajo çfarë ne na bën më krenar është pikërisht që autoshkolla kanë pronësinë e saj një faqe webi e cila quhet autoshkollastudenti.al. Te kjo faqe webi kursantët mund të hapin, mund të mësojnë, i kanë mësimet me slide, i kanë mësimet me video dhe kanë testet që janë identike sikur në provim. Kursantët e autoshkollës Studenti mund të shkarkojnë aplikacionin autoshkollastudenti.al edhe në kompjuter, tablet, laptop, mund të shkarkojnë në telefonin e tyre, ku mund të mësojnë, si që thash, që kanë mësimet, kanë librin, kanë edhe mundësi për të bërë teste sa të mundesh, në mënyrë që ta marrin provimin thjesht dhe të jenë aftë për të dalë në rrugë. Autoshkolla Studenti është një autoshkollë e cila ka dy inxhinierë, të cilët kanë konceptuar mësime bashkëkohore, mësime të cilat bëjnë që kursantët ta ndjejnë veten mirë dhe të kënaqen në orën e mësimit. Mësimi jepet para dite, mbas dite, dhe ajo çka është më e bukura është që mësimi jepet edhe online për personat që i kanë shtëpi larg dhe që nuk kanë kohë të vinë fizikisht te klasa. Ju ftojmë vini, përveç kursantëve për patentat kategorisë A dhe B, edhe kursantët të cilët kanë humbur pikët dhe janë detyruar të regjistrohen nëpër autoshkolla, nga që ja ka marrë policia, për të bërë rivlerësimin e lejes drejtimit. Ne jemi këtu. Faleminderit ju që besoni te neve.